në fillimet e mia kam patur një pacient, tani s'mkujtohet as emri, ka qenë i vogël dhe vinte ka pas, mund të ketë qenë diku te 3 vjeç e gjysmë, 4, vinte në klinikë dhe ulesha aty në poltron. Unë i thoja shoku, dhe ai më thoshte shoku dhe vazhdonim punën domon pa problem fare. Më thënë, as nuk ndjeshe, vazhdonte mbushte dhëmbët, ikte, vinte prap. Dhe mamit vetë i thoshte, unë du t'iki vetëm taj shoku. Do më thëmë, e trajtoja me afërsi. Kur merdi pas sa vitesh, që i kishte bo 7 vjetë, edhe erdi për kontrol, kishte ca probleme prap. Nuk i kishte dhëmbët e mira, duhet t'ja mjekoje vazhdimisht. Dhe kur erdi aty u në poltron, i thash unë, hajde ta shikojmë gojën pa njerë dhe kam frikë. Doma nuk e kishte thonë më përpara. Dhe këtu po e vrisja mendjen, thash si ka mundësi. Domethënë, ka qenë në moshën 3 e gjysmë, 4, nuk ka qenë i vetëdijshëm se çfarë ka bërë. Thjesht nuk ka ndier dhimbje dhe ka vazhduar, ka punuar. Tani që ka arrit një moshë më të madhe dhe mund ta perceptoj dhe frikën dhe këto, tani thot kam frikë. Domethënë, kjo më bëri të mendoj që fëmijët, domethënë, ndoshta duke u rritur, mund ta perceptojnë më shumë frikën dhe